Këtu ka pas një tradit me një veshje kombëtare njësoj. Tash e kanë kap sistemin si në qytet edhe këtu. Njëjta. Njëjtët, nuk e donë mo. Atë e donë veç për dhe një fest, qatë, Ato veshje ngjyra ngjyra? Qata ngjyra ngjyrat, ato i Ndoshta bojnë e veç ideja? për dhe një fest. Po. I bojnë ala i punojnë, ka mjesëri që i bojnë, amo nuk i donë këto drejt. A nuk i janë donë. shtrenjta? A janë shtrenjta, të preken me dorat. Vërteta? Sa shkojnë po. çmimet atyre veshje? E unë me Për një çmimet, nuse. me çmimet nuk mirrem se gratë i bojnë ata, po dëgjoj që ka çmime të larta. Po. Amo pak ka punëtor për ato. Pa vendojnë shumë flori këndej nuse. Nëse kanë parë, Po. Nëse Nëse nuk kanë, nuk Kurbonicës janë vendoj. të gjithë të pasur, bëjnë. Ja, nuk janë të pasur. Nuk janë, a? Pa jo kanë qenë ata me atë traditën, si tha, se për të të pasur, nuk besoj që ka dikush pare të më të bëj ashtu. Ka më të radhin ato. Po. Ku ta bëj? Me që tash është edhe sezoni i vjeshtës, sa bëjnë gështenjat këndej. Te ne nuk Arrat. prodhohen gështenjat. Nuk prodhohen. Nuk ka këtu. Gështenja jo, Po. ka do frute tjera, Po. si mjet nuk ka pas hiq, se ashtu ka përlajt kjo klima la, Po. edhe pas nuk ka. Po ma para s'ka pas edhe këto se kanë qenë njerëzit këtë me mallin, edhe suni kanë mbrojt ata. Tash i bëre i kanë bo kështu. E kanë krijuar një farë mbrojtje që ma hypin ti do më të kush. Po, dhe- Ka. E çfarë prodhimesh bëhen këto? Po do thomi mollat, mullat e gjata, e dardha nëse mbjell, ato qonat ma delikate nuk bëhen. Po. Nuk bëhen. Patatet i ka pas përmendna, lartë përmendna, patatet. Mo ato s'ka kush i punon më ato. Nuk mbjellin. Unë i marrë patate për ati një shoqitim për vicet. Ah, vicës janë të mira. Të mira. Po. Edhe këtu prodhohen, po mos ka si punon kush. Ato kanë, po, unë i kam brej kur i prodhoj një nëna jeme, unë i me ketë, ndjenjë kishim që që mbas bëshëm shumë patate, edhe të mira. Se kanë rujt edhe atë farën për të mira, shumë bjeshkve, nuk këto patatet e ujqit që i bërën këto, nuk po. Nuk janë të mira ato, Janë po. të mira. E mirë, vera është shumë e nxehtë këtu? Po vera nuk është nxehtë sa poshtë këtu. Nuk është, a? Ka një diferencë mund të thënë deri me 10 gradë. Po. Nuk qenë Nëse tash. poshtë është 40, tu mund të jetë 30. Dimrit a bie shumë po? Dimnit bie, po këto vitet e fundit nuk ka rast ashtu ekstrem. Ama para tha, ka zrynë shumë, shumë bo. Shumë ka ra, ha? Shumë ka ra. Lëvizja si është po? Veturat s'ën Lëvizja kanë bo lëvizë. atëherë zonjo me kol. Ah, Kurse pi vitin 72, e të ko e kanë qelë rrugën, edhe kanë zonë njerëzit, të një makina si gjitha.